Tatăl, Nebi Mustafi! Ndërkohë, dhurat edhe për Nebi Mustafin, për titullin e fituar në kampionatin elitar të Maqedonisë. Kjo goditje fort dhe 2-0! Fantastik goli, Nebi Mustafi! 2-0 është kjo minuta e 14 e takimit të Shkëndija Metalurgu 2-0! Me të vërtet, gol spektakulari kapitenit Nebi Mustafi! Ja kushton të birit të ti, sigurisht Nebi Junior, pa tjetër të theksojmë se se cili më i bukur se tjetëri. Se çka në fakt do sjellin balistët, janë sekundat e fundit të shojmë. Fantastike, është zbardhur qielli nga këto fletushka, si pas asaj që thot nga ne balistëve, mbi 10.000 fletushka që janë mbledhur, janë shpërndar në gjithë stadiumin, shojmë këto pamje me të vërtet fantastike. Kapiteni i skuadrës, Nebi Mustafi! Normalisht se kjo kup ka pas vetës shumë djerëse dhe shumë punë dhe normalisht se ndjehem shumë i kënaqur. Kemi bërë një punë shumë të madhe. Ka qenë e vështirë normalisht fitohet kupa. Mirë po ja tani që e kemi këtu, normalisht se ndjehem i krenar edhe besoj se e kemi merituar më tepër nga të gjithë.